Valdrin Pietri, zgjedhur i Partisë Socialiste si kryetari i Bashkisë së Shkodrës në zgjedhjet e 30 qershorit dha dorëheqjen nga marrja e mandatit të parit në kryeqendrën e Veriut. Ai thotë se ditët e fundit është gjendur në mes një stuhie mediatike, ku akuzat dhe thashëthemet sipas tij zun vendin fakteve dhe së vërtetës, ndërsa historinë e ndodhur në Itali, të cilën e ka mohuar derisa Partia Demokratike publikoi letrat, e quan një ngjarje banale të ndodhur 17 vjet më parë. Një ngjarje krejt banale e ndodhur në mes të shokëve të mi bash student, në të cilën unë nuk kam asnjë faje e përgjegjësi e nuk i kisha kushtuar rëndësi. 17 vjet më parë, në moshën 20 vjeçare, unë nxorr nga konteksti dhe rrësaj, unë ngritën akuza linçime për tej çdo skrupulli morale njerëzor. Dhe sa do i bindur të jem në pafajsinë ligjore dhe pastërtin morale të personit tim, me keqardhë dhe jurrëfese të tilla shpife kanë shkaktuar dhëmbje të mëdha te unë e familja ime, dhe se unë kurrë nuk kam qenë pjesë e kësaj kategorie për të cilën sot akuzohem. Në këto kushte, vëmendja dhe energjitë mia do të përqendrohen tani më të rësisht në zgjidhjen dhe sqarimin ligjor të kësaj ngjarje të 17 viteve më parë, ngjarje për të cilën në DNA-n time nuk kam pasur asnjë përgjegjësi ligjore në atë kohë. Valdrin Pietri thotë se do rriqet nga marrja e detyrës së kryetarit të Bashkisë së Shkodrës, pasi sqarimin ligjor kërkon ta marrë si qytetar dhe nuk do që t'i bëhet barra askujt. Ishte një ëndër e bukur t'i japim Shkodrës atë çka meriton, por fatet e një qyteti nuk duhet të jenë kurrë të lidhura pashmangshmërisht me fatet e një individi, cili do qoftë ai. Pasi Partia Demokratike publikoi dokumentat e dënimit të tij në Itali, një gjë që Valdrin Pietri e kishte fshehur duke shkelur ligjin e dekriminalizimit, kryeministri Edi Rama tha se rrugët me fituesin e zgjedhjeve në Shkodër në 30 qershor ndahen derisa ai të sqarojë situatën. Tashmë me dorëheqjen e tij në Shkodër pritet të ripërsëriten zgjedhjet. Ky qytet do të vijojë të drejtohet ende nga Voltana Ademi, por a do të dekretojë presidenti Meta një datë vetëm për këtë bashki, kur ai nuk e njeh 30 qershorin dhe thotë se zgjedhjet duhet të mbahen në 13 tetor, ditë të cilën ai e ka dekretuar dhe e mbron fort. Shkodra tashmë duket se do të hapë një përplasje të re me spalve në këtë gjysmë të dytë të gushtit. Pas dorëheqjes së Valdrin Pietrit reagoi kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha, një kriminal më pak në politikë, një uzurpator më pak në pushtetin vendor. Asgjë nuk ndryshon derisa të largojë Edi Ramën kokën e krimit politik, deklaroi Basha.